dashur teleshikues të televizionit të shqiptarëve të Amerikës, sot në emisionin ton Argument kam ftuar edhe një herë zotin Florian Açkaj, një drejtues i shoqatës për votën e diasporës. Është vënë në re një aktivizim me afrimin e vitit 2025, që do të jetë dita e zhvillimit të zgjedhjeve, aktivitete të diasporës në të gjitha anët ku ka diasporë shqiptare për të protestuar, për të kërkuar që të realizohet votimi i diasporës. Zoti Florian, mirë se erdhët, ju na thatë që sot jeni ndodhur këtu në New York, ku edhe në New York është bërë një zhvilluar një protest për para konsulatës shqiptare në New York, ku përfaqësues të diasporës, televizjes suaj dhe bashkëkaletarë të ndryshëm kanë kërkuar të drejtën kushtetuese të diasporës për të votuar. Na flisni diçka mbi zhvillimin e këtij eventi. Po, në radhë parë faleminderit dhe mirë se ju gjeta, është gjithmonë kënaqësi të jem me ju. Për sa i përket protestës sot në konsulatën e New Yorkut, është një protestë e cila është një nisëm, më mirë me thënë që ka nisur diku para një muaji gjysëm nga të rinj shqiptar nëpër botë, quhet dua të votoj 2025, pra një lloj hashtagu. Është një nisëm që ka nisur nga Arilda Leshi dhe nga Arbel Leshi, janë një vajzë ideal që jeton në vende ndryshme. Ne kemi përqafuar që në fillim këtë nisëm, duke qenë pjesë, Arbi është pjesë e diasporës për Shqipërinë e Lirë, por dhe duke i mbështetur me çfarëdo që ne kemi, sepse ato po bëjnë një diçka plotësuese për çdo hap ligjor, çdo hap presioni që bëjmë ne. Unë ju kam thënë në takime të tjera, ne do vazhdojmë me protesta për mundësitë nga njëra të kufizuara për njerëz të ndryshëm, çështja familjare, çështja punës. Kështu që ne e përshëndetëm këtë nisëm dhe ju bashkuam, dhe fakti që sot e organizuam ne në New York ishte pikërisht për të treguar mbështetje për këtë nisëm, e cila po sot ka pasur një protestë tjetër në Bruxelles, dje ka qenë në Hague të Hollandës, nesër do të mbahet në Londër, javën e kaluar ka qenë në Milano, në Vjenë, në Munich, në Stuttgart, dhe nuk e di a keni parë protestën në parlamentin e Shqipërisë, që ishte 3 javë përpara, një protestë surprizë që ishte brenda në parlament gjatë seancës. Të gjitha këto janë gjëra që janë hapa që i shërbejnë rritjes së ndërgjegjësimit, dhe po të shikoni dhe partitë politike, përfshi dhe qeverinë para turit të Milanos, e ka ndruar komplet artikulimin rreth votës diasporës. Ne do flasim se na intereson që vota e diasporës të kryejë. Unë vazhdoj dhe më tepër do të thonë. Nuk duan ta bëj mitingun këtu, mitingun ju e zhvilluat. A pati reagim nga përfaqësuesit e konsulatës, a ju takoj njëri zyrtarisht apo jo? A çfarë pyetje e rëndësishme kjo? Me të drejtën, nëse unë isha konsulat dhe shoh shqiptar që ka jashtë që mblidhen, që nuk janë të dhunshëm, thjesht bëjnë një protestë me flamuj me ato që votojnë 2025, unë do kisha dalë dhe takoja. Dhe thea faleminderit që erdhët, çfarë mund bëjmë? Ata jo që nuk dolën, po edhe drekën ja solli dikush me këto që e transportoi dhe ja hapën derën kështu që mos dukeshin. Nuk e di, domethënë nuk e di çka ka bova këtu, por që ndoshta kështu është ajo shteti që kemi krijuar, që ti mbajnë njerëzit sa më larg. Mobilizimi i diasporës ka shkaktuar edhe reagim të qeverisë. Dikush bote një sugjerim që turet që Zoti Rama kërkon të bëj, si që bëri në Greqi dhe në vëndet tjera, janë më tepër edhe si reflektim i presionit tuaj. Pasi është interesant, zhvilloj një tur në Greqi, mirë bëri që e zhvilloj, por nuk e përmëndi fare procesin apo zgjedhjet e diasporës. Pikërisht. Unë këtu doja bilja kur bëra të pushimin e vogël që parë, që mos ta bëja si monolog. Tani ka disa gjëra. Ky tur në gjykimin ton, e para është një hapje fushatës elektorale. Dhe hapja fushatës elektorale vjen pikërisht me diasporën, sepse ata nuk kanë nga shkojnë pa mundësu votë në diasporës. Kështu që siç e kam përmendur edhe tjera, zoti Rama teston, do ta testoj diasporën, shofi ore ku shkon kjo që të dia të mundohem ta bllokoj apo të dita ta bëj. Megjithatë do ta realizoj. Megjithatë, fatmirësisht nuk jetojmë në Ramastan, jetojmë në Shqipëri, një vend që ka gjykata, që ka ligje, dhe unë jam i bindur që vendimi i gjykatës kushtetuese, sado që jemi në vonesë, do të plotësohet përpara zgjedhjeve të ardhshme dhe ne do mund të votojmë nga vendet ku jemi. Tani, sa i përket Greqisë ju e thatë që ai nuk e përmendi fare, dhe pikërisht kjo ka qenë indignata jonë më e madhe, sepse ti shkon flet me diasporën,
me Demekës, edhe aty pati goxha tentativa, pati goxha fakte që dolën që kishin sjell njerëz nga Shqipëria, por shkon flet me ato dhe nuk i përmend çështën më të rëndësishme. Në Itali, unë gjykoj që kjo nuk do të ndodhë, sepse ju e pat, këtë po ju thoja sot, do t'i klosin bajt një intervjist, në shumicën e kohës përmendin votën e diasporës, pra fillon bëjmë premtime, kështu që unë i lidh të dyja bashkë, i bëj një testim të diasporës, ndërkohë fillon këtë të punohet që të plotësohet, që është gjë shumë e mirë, dhe por ndërkohë zoti Floqi po ju përmendin një fakt shumë të nuk di si ta quaj, por shumë të trisht po ta lexosh që neve na kanë thënë njerëz, po ta dëgjosh na kanë thënë njerëz, na kanë ardhur denoncime nga Italia që na thonë mor, po na kërcënojnë ne duke kërcënuar qytetarët ata përfaqësuesit tanë në Shqipëri, fjalë familjarët tanë në Shqipëri, që të vinë, që dalim ne në protestë. Pra i thënë atyre që punojnë administratë, që po thuj familjarët tanë do të jetë shkojnë protestë, për ndryshe ne do ta nuk mund të rrezikojmë me vendin e punës. Pra këto shfaqje në protestë, në tubimet e Zotit Rama. Edhe këto shfaqje në tubimet e Zotit Rama nuk janë realishme diasporën, por janë me këto mënyrat patronazhiste që këto dinë të bëjnë shumë mirë. E përdori Greqinë si letër lakmusi për të parë, ja vlen apo s'ja vlen të japin këtë drejtën diasporës, kur vendet tila si Kosova e kanë realizuar këtë, sepse ngrihen pretendime që s'kemi regjistrimin e adresave të diasporës, nuk kemi mundësi teknike, nuk kanë rënë dakord thot KQZ-ja partitë politike. Si qëndron kjo është mjegunaj e faktorve që duhet realizojnë votimin e diasporës të bërë ligj me anë të gjykatës kushtetuese. Ndryshe zgjedhjet e 2025-s do të jenë paligjshme. Pikërisht, ju e thatë shumë mirë, është një tymnaj që mundohet të bëhet nga palët, duke filluar nga kryeministri, i cili këtu e premton, këtu del flet për gjëra që janë teknike dhe nuk i takojnë fare atij. Vendimi i gjykatës, ajo regjistri i gjendjes civile nuk është fare i rëndësishëm në këtë kontekst. Këta mundohen Partia Socialiste ta bëjë atë si diçka selbësore, por në fakt çdo vend i botës ka një regjistër që bëhet nga KQZ-ja i vendit, ku ti mund bësh thirrje, mund bësh kërkesën për të votuar dhe të vjen, pra ato bëjnë identifikimin, a është adresa e saj, ku banon dhe të nisi materialet zgjedhore. Dhe këtu sjell rastin të Kosovës, ju e dini shumë mirë që ka filluar me 5000 votues, ka pasur tentativa të tjera për të mos i lënë njerëzit të votojnë, por ka ardhur duke rritur dhe në mandatin në 94-ta që janë bërë, ka votuar për 70000 qytetarë. Nëse do të realizohet diçka deri kur të vi afati zgjedhor, sa mund të jetë numri, ju keni orientime tuaja pak a shumë, që mund të dalë diaspora të votojë? Sëpse edhe një pjesë mund të hezitohet, një pjesë nuk do të rëgohet aq aktive, po keni bërë sondajët tila? Unë gjykoj të pak të me qëfar shof në rrjet, qëfar qarkullon, po dhe me njerëzit tanë që kemi familjarët tanë, gjykoj që dojtë një numë shumë i madhë, por nuk i dhjet asë njerëzit, sepse kjo është diçka që vjen dhe një angazhim personal, po duhet të bësh kërkesën, të di kërkesa, të identifikohesh, pa nuk është diçka që vjen vetë veti u thjeshtë e shtetat shqiptar dhe ke moshën për të votuar. Kështu që do të lihet të shifet me kohën, sepse nuk di të them me asnjë lloj përmase, plus si do ishte edhe e keqe për gjithë procesin se këtyre po i the do dalin pak e marrin interes vetin, po i the do dalin shumë se bëjnë fare. Një problem tjetër ka të bëjë edhe me sigurinë teknike të i Albanias. Ajo ka qenë e sulmuar disa herë nga hakerët iranian dhe ka bërë që dhe një pjesë e qytetarëve, ndërta edhe unë për shkakun që merrem me kompjuterat, e di që futen të dhënat e tua në risk, të dhënat personale në risk, edhe një pjesë e njerëzve do të hezitojnë thjesht edhe për këtë element. Pikërisht, prandaj dhe ne nuk i besojmë i Albanias, por mbështesim idenë që të ketë një portal të ndërtuar enkas për këtë punë, me masat më të larta të sigurisë që ekzistojnë sot në botë për këtë për procesin e regjistrimit. Dhe ju e that me të drejtë hakerimi iranian, por para hakerimit kanë dalë të dhënat e patronazhistëve, kanë dalë të dhënat e gjithë qytetarëve dhe pra ka një lloj rrugë të dhënat e timsit të fundit. Sigurisht, pra që është hakerim, por është ndërhyrje drejt për drejt. Është gjithanë shesh, ma di unë në atë kohë ku ndodhën këto që dolin dhe në patronazhistëve, për që dhe që u qujtë sulm iranian, kam bërë thirrje qeverisë që e ka për detyrim t'i bëjë të gjithë qytetarëve dhe njëherë karta identiteti me numër identifikimi të ri, sepse sot i kanë të gjithë karta tona të identitetit, paktën të dhëna, ditëlindje, numra, por
BMW shurdhër dhe sigurisht nuk është bërë asnjë gjë për të përdorur në momente të tilla, prandaj është shumë thelbësore fshehtësia dhe siguria e votës, aq më tepër nga larg. Tani një rrugë e thjeshtë për ata që kanë të dhënat ishte dalja e personit në Zoom krahas kartës identitetit. Një rrugë mjaft e thjeshtë që mund ta vërtetosh edhe kartën e identitetit në të njëjtën kohë. Dhe ja ku e kryve identikimin që bëhet edhe në qendrën e votimit. Pikërisht, pikërisht. Ato po, KQZ-ja me thënë drejtën ka nisur një propozim të vetin para 3 ditësh dhe ato me sa lexova, sepse është një dokument publik, nuk është se që e kemi privatisht, dhe ato thua që nëpërmjet një linku në një sistem ti të paktën të bësh identifikimin që je ti dhe dokumentat për votim të vinë në mënyrë elektronike nëpërmjet portalit, ti i printon. Ato janë sigurisht me kod QR, me inkrimtime, por duhet parë sa të sigurta janë, që të kursej shteti shqiptar të paktën dërgimin me post, të kursej dhe kosto dhe kohë, kështu që kjo është diçka për të parë, ne kemi ekspertët tanë në lëvizje, të cilët po i studiojnë dhe kanë parë dhe mangësi dhe vende për përmirësim, por gjithsesi duhet të mbetemi te kuadri ligjor. Ajo që mungon sot sipas vendimit gjykatës kushtetuese në radhë parë është kuadri ligjor, kështu që sot topi është tek parlamenti të plotësojë këtë kuadër ligjor dhe ne për këtë kemi çuar në projekt ligjin para disa muajsh. Si është reagimi i opozitës për çfarë më qinë copash po? Ajo opozitë që është në të tryje sot, te që ne kanë nënshkruar projekt ligjin tokë në dorëzuar parlament, realisht po e mbështet në ato pika që ne kemi në projekt ligj, edhe opozita nuk ka ku shkon, bëjnë si të vështirë, por do duhet ta bëjnë. Që që dhe ato kanë sjell një propozim, më falë propozim të veti në fund të muajt prilë. Që që e mira është të dakorsohen të gjejmë mënyrën më të sigurt për qytetarët dhe më që të ruhet fshehtësia e votës dhe të bëhet ky proces. Florian, ne ju shkëputëm një pak momente për para se të ktheheshit në Zvicër ku banoni, pasi ishit në New York në këtë event. Këtu po ndërpresim edhe në intervjistën tonë. Ju faleminderit sepse jeni mu për para se të uthoni dhe të shpresojmë që të kemi lajme të mira për votimin e të gjithë diasporës, kudo që ndodhet, janë gati 1/3 e popullsisë së Shqipërisë, duke numëruar vetëm diasporën e re, pa futur këtu dhe diasporën e mëparshme. A mund t'ju kërkoj dhe diçka ju dhe atyre që dëgjojnë thash deri në fund dhe nuk lodhem se thoni. Ju lutem të gjithë qytetarët shqiptar amerikan që janë në Amerikë dhe që do duan të votojnë nesër, ti dërgoj nga një mesazh ambasadës amerikane në Shqipëri. Mos të rreshtin së bëri këtë, sepse kjo është një depresioni, kur i thonë shiko, ka një vendim të kësaj date, që gjetë lehtësisht votadiasporos.com te kjo faqe. Nuk po zbatohen edhe qeveria shqiptare, aty është ora sa ditë kanë kaluar në pa u mundësuar kjo ende, janë diku ke 130 ditë, besoj se kjo është një hap që nëse shtohet presion nga qytetarë shqiptarë amerikanë tek ambasada, ato do mund të bëjnë presion në tyre tek qeveria shqiptare në parlament, dhe këtë ja kërkoj çdo qytetari, po ju keni njerëz shqiptarë amerikanë për parlament. Ja, edhe më tepër janë me dy shtetësi e kanë mundësinë, për shumë. Është jashtë masë e rëndësishme të bëjë se kush presion në vetë që kjo të realizohet. Po që faleminderit edhe një herë për kohën tuaj dhe për interesin. Zot Florian, ju falenderojmë për angazhimin tuaj, ju falenderojmë për këtë lëvizje e cila shpresoj të realizoj qëllimin që gjithë shqiptarët të zgjedhin e në të ardhmen edhe të zgjidhen edhe shqiptarët e diasporës. Miru të akoshin. Ju ngoja, faleminderit, miru të akoshin. Të dashur teleshikuesët e televizionit të shqiptarëve të Amerikës, këtu i dham fund intervistës sonë me aktivistin Florian Haçkaj, i cili ishte pjesëmarrës edhe në protestën e zhvilluar sot në New York përballë konsullatës shqiptare në New York për të mundësuar dhe për të shprehur edhe indignatën e diasporës për pamundësinë e votimit të shqiptarëve të emigruar. Miru të takofshim në emisionet të tjera.